mes një bukurie dhe një aktore klas. Një jetë në skenë. Kur flasim për artin shqiptar, nuk mund të mos përmendim aktoren brillante Ylka Mujo, sepse ajo ka peshën e saj në mjaft role në film dhe angazhime në teatr. Jeta e saj ka qenë ngarkuar e pasuruar me role, duke krijuar atë raport të ngushtë artist-spektator. Ka lindur në Tiranë në 15 tetor 1953. Fillimet e saj të studimit kanë qenë në Kanto pranë liceut artistik, duke vijuar më pas në Institutin e Lartë të Arteve. E kush nuk u mrekullua nga pamja e kësaj vajze të re bukuroshe? Plot stil, në veshje, në ngjyra e detaje, që e dallonin nga moshatarët e saj. Duke dashuruar të bukurën deri në qelizë, ajo zgjodhi prerit më të bukura të kohës, duke spikatur dizajnin dhe trendi që e dallonin në atë kohë. Kjo gjë shikohet qartë në kombinimet perfekte në filma dhe role të ndryshme në teatr. Në moshën 17 vjeçare, spikatur në rolin e Almës në filmin I Teti në Bronzë. Në vitin 1974, u emërua në teatrin popullor. Të flasësh për Ylka Mujon, do të thotë një karriere pasur artistike, gati me 90 role në teatr dhe kinematografi. Në vitin 1971, ka luajtur në filmin Malet me Blerim Buluar, në rolin e Lilo Labes, për të vijuar më pas në vitin 1975, në filmin Beni ecën vetë. Në vitin 1976, ka luajtur të filmi Zonja nga qyteti. Në vitin 1984, Taulanti kërkon një motor. Më pas të filmi Shpella e Piratve. Roli i saj fundit ka qenë në filmin Roli i Vevos, pra filmi Muaj i Mjaltit në vitin 2009. Meritat e saj artistike e janë vlerësuar me titullin e lartë Artiste Merituar. Në teatr, mund të përmendim rolet në dramat Luiza Miller, Cuca e Maleve, Natë me Hën, Orët e Kremlinit, Të Jesh Nën, Pamje nga Ura, e të tjerë. Ylka vazhdon të mbetet aktoria me cilësi dhe rendiment të lartë, duke shfaqur portretin e saj si një figure adhuruar nga të gjithë, e gdhëndur në penelatë e ngjyrash. Cilësohet si një artiste për masave me sukses të lartë, me karakter të fuqishëm dhe realizimet e shumë filmave, duke qenë realiste, e lirshme, spontane, në çdo rol, arti i saj të krijon një unikalitet e një bagazhi të lartë artistik, ku shpërfaqja e karakterit i jep elementet e një mjeshtre në ngritje. Ylka Mujo ka rëmbyer dashurinë e publikut me fuqinë e saj aktoriale, me energjinë e saj të brëndshme, me mimikën e saj ekspresive në çdo rol, duke na dhënë figurën model midis një bukurie drite dhe një ikone model në artin shqiptar.